Moldavia dhe Ishujt Faroe nuk janë emrat më sugjesionues, por mund të rezultojnë rivalët kyç në ambicjet e Shqipërisë për një vend në finalet e Euro 2024 në Gjermani. Trajneri Silvinho e ka të qartë dhe pa ushqehur përcakton objektivat, 6 pikë në 2 ndeshje. Jemi në moment delikat sepse është fundi i sezonit, lojtarët janë të ngarkuar. Duhet menaxhuar intensiteti që secili të jap 100% në fushë dhe prandaj kemi zgjedhur 26 lojtarë. Kemi mundësi të fitojmë ndeshjet dhe përveç lojës së bukur të marrim 6 pikë. Pas debutimit në Poloni kemi 7 ndeshje të rëndësishme që duhen fituar. Tani kam në mendje vetëm Moldavinë dhe më pas sfidën me Ishujt Faroe. Jemi të detyruar të fitojmë në këto 2 ndeshje për të arritur objektivin ton dhe të luftojmë për një vend në Europianin 2024 në Gjermani. Nuk kam presion, por po pres me padurim debutimin për para tifozve shqiptar. Mëtej, trajneri Kuqezi analizoi rivalet në grup, por dha dhe shpjegime për zgjedhjet e bëra. Klaus Gjasula, i dëmtuar, nuk do të zëvendësohet, edhe pse jashtë ekipit ka mbetur një lojtar si Odise Roshi. U them dhe lojtarve që nuk ka ekipe të vogla, nuk ka rëndësi nëse është Moldavia, Polonia apo Çekia. Luaj me një rival që nuk ka pësuar humbje. Jam i bindur që dhe ata nuk e quajnë Shqipërinë të vogël. Duhet të luftojmë deri në fund dhe të krijojmë mundësitë për shënim, sepse nuk ka ndeshje të lehta. Lista nuk do të ndryshoj pavarësisht dëmtimit të Gjasulës, kemi 26 lojtarë. Në Sulm vjen Muçi në formë të mirë, rikthehet edhe Sadiku pas 3 vjetësh, një simbol i kombëtares. Roshi nuk është aktualisht në skuadër, por ai mbetet një lojtar i rëndësishëm dhe këto zgjedhje nuk do të thonë që ai nuk do të jetë me ne në shtator. Shqipëria luan ndaj Moldavisë më 17 qershor në arenën kombëtare. 3 ditë më pas, Kuqezin do të jetë angazhuar në transfertën me Ishujt Faroe.